Gazmend Bardi. Zonjën Çupi dhe zonjën Vokshi, jemi paraqitur në gjukatën kushtetuese për të depozituar kërkesën e 44 deputetëve të opozitës kundër vendimit politik të Edi Ramës për t'i dhënë mbrojtje nga drejtësia bashkëpunëtores ti, deputetes mazhorancës Olta Gjatshka. Çdo qytetar e din që për herë të parë në historinë e pluralizmit në vend, ku vendi i Shqipërisë ka shpallur veten sovran ndaj vendimeve të gjykatës kushtetuese. Për pasoj, kjo është një çështje që nuk ka të bëjë më thjesht dhe vetëm me të drejtën e 1/10 për të kërkuar vlerësimin e papajtueshmërisë me mandatin e një deputetje të kuvendit të Shqipërisë, po mbi gjitha ka të bëjë me autoritetin e vetë gjykatës kushtetuese. Prandaj dhe është në nderin e kësaj gjykate që pa asnjë vonesë të mëtejshme, pa i zgjatur procedurat me muaj të tërë, do duhet mblidhet me urgjencë për të rivendosur në vend dinjitetin e përdhosur nga shumica parlamentare, dinjitetin e antarëve të gjykatës kushtetuese. Nuk ka ndodhur kurrë, pavarësisht kundërshtimeve që politika ka pasur her pas here ndaj vendimeve apo qëndrimeve të gjykatës kushtetuese, nuk ka ndodhur kurrë që të hidhe në kosh me votë politike vendimet e gjykatës kushtetuese. Së dyti, ndodh për herë të parë që ndërsa prokuria e posaçme është duke hetuar grabitjen masive të një prone prej 11.000 metër katror tokë nga familjar apo familja e ish ministres jashme, deputetes Partisë Socialiste Olta Gjatshka, kuvendit i përcjell një mesazh duke refuzuar të zbatoj vendimet e drejtësisë. Kjo është edhe njëherë tregues i qartë që deputetet e opozitës nuk i lënë çështjet rrugës, sa kohë ka ndodhur një shkelje flagrante e kushtetutës, e vetmja rrugë institucionale për të rivendosur në vend këtë të drejtë shkelur është ankimi në gjykatën kushtetuese. Prandaj unë dua të falenderoj secilin prej deputetëve që është bashkuar kërkesës drejtuar gjykatës kushtetuese, jo vetëm antarët e grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Në këtë kërkesë janë bërë bashkë gjithë deputetët e opozitës, deputetët e Partisë Lirisë, deputetët e partive aleate, deputeti i pavarur tashmë zoti Agron Shehaj dhe gjithë deputetët e opozitës që e kanë patur seriozisht mocionin që kanë paraqitur në qeshor të 2022-shit për të konstatuar papajtueshmërinë me mandatin të Olta Gjatshkës. Të grabisësh 11.000 metër katror tokë dhe të mos lejosh gjykatën kushtetuese që të shqyrtoj pajtueshmërinë apo papajtueshmërinë e mandatit, do të thotë i japësh mbrojtje politike nga drejtësia një bashkëpunëtori tënd, një deputeti të Partisë Socialiste. Pra, dhe zonja nuk kam asnjë arsye, nuk kam asnjë arsye për të veçuar koleg brenda grupit parlamentar. Çdo deputet i opozitës ka patur për detyrë ta ndjek këtë çështje deri në fund. Çdo deputet, ju lutem, unë nuk kam ndërmend tani të listoj 44 emrat në konferencë. Juve keni ndonjë dyshim, keni ndonjë dyshim që zonja Nebiaj, zonja Tase apo